Përshëndetje nëzënës të dashur, ura që jeni mirë. Unë jam mësuesja Grisa dhe sot në lëndën edukat shtetare do të mësojmë njësinë mësimore të mësojmë për ekonominë e cila gjendet në librin edukat shtetare faqe 117. Pra, në këtë fotografi është paraqitur një plantacion i vreshtave. Me kultivimin e vreshtave, ne mund të përfitojmë të mira materiale dhe të zhvillojmë ekonominë, pasi që bëhet shitja dhe blerja e produkteve të tyre. Pra, zhvillohet një fushë ekonomisë e cila është fusha bujqësore. Ekonomia është shkencë shoqërore që merret me studimin e prodhimit, të shpërndarjes dhe të konsumit të të mirave materiale dhe shërbimeve të ndryshme të nevojshme për njerëzit dhe shoqërinë. Të shohim se nga rrjedh fjala ekonomi. Fjala ekonomi rrjedh nga greqishtja e vjetër, oikos, që do të thotë shtëpi apo tempull, dhe fjala nomos, që do të thotë zakon apo legj. Prandaj, ka kuptimin e asaj që mund të thuhet rregull shtëpiak. Pra kjo është kuptimi i fjalës ekonomi. Mendoni, si shpenzohen parat në familjen tuaj? Si shpenzohen parat në familjen tuaj? Pra, ne mund të shpenzojmë parat duke blerë produkte të ndryshme, për shembull, produkte ushqimore, veshmbathje e tjera. Ne do me thonë shpenzojmë parat edhe për këto gjëra. Por, si i konsumoni produktet? Si konsumoni ju në shtëpi produktet? Për shembull, produktet ushqimore konsumohen duke përgatitur ushqime të ndryshme. Kush kujdeset për këto? Në shtëpi, kush kujdeset për të blerë produktet, për t'i konsumuar produktet? Për produktet në familje, kujdesen antarët e familjes, e sidomos prindërit. Pra, mënyra se si një familje siguron dhe shpenzon të mira materiale është një ekonomi familjare apo rregull shtëpiak. Ekonomia ndikon shumë në fushat dhe në aktivitetet shoqërore, si sporti, kultura, shkollimi e tjera. Një shtet apo shoqëri që ka ekonomi të zhvilluar do të zhvillohet edhe në të gjitha sferat e jetës. Pra ekonomia është shumë e rëndësishme për çdo familje, por edhe për çdo shtet. Ekonomia për shkak të përfshirjes së gjerë që të studiohet më lehtë, ndahet në shumë degë të tjera. Për shembull, këtu po shohim në fotografi bujku në fusha. Pra, kjo mund të quhet ekonomia bujqësore, ku mund të prodhohen ushqime të ndryshme. Pastaj, këtu po shohim një fabrikë duke prodhuar. Pra, kjo mund të quhet ekonomia industriale, ku bëhet prodhimi çokoladave, prodhimi pastave e shumë prodhime të tjera. Ndërsa këtu po shohim disa kafsh dhe fushat, pra kjo quhet ekonomia blegtorale, ku edhe prej kësaj ekonomie kemi përfitime të mëdha. Në botë ekzistojnë vende me ekonomi të zhvilluar dhe të pazhvilluar. Secili shtet harton plane për zhvillimin ekonomik.
Edhe vendi ynë harton plane për zhvillimin e vet ekonomik. Besoj që e keni kuptuar kuptimin e fjalës ekonomi dhe disa lloje të ekonomisë, ndërsa si detyra për në shtëpi do të përgjigjeni pyetjeve të dhëna në libër faqe 118. Nxënës të dashur, punë të mbarë në detyra. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.